Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić deklaroi se synimi i qeverisë Kosovës që të hartojë një draft statut për asociacionin e komunave me shumicë serbe është mashtrim i radhës dhe përpjekje jo serioze që vjen në kontekstin e antarësimit në Këshillin e Evropës. Ai e cilësoi truk të radhës dhe përpjekje jo serioze zotimin e autoriteteve kosovare se deri në fund të maj do të hartojnë një draft statut për asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe të njëjtin do ta dërgojnë në gjykatën kushtetuese, duke pretenduar se ky është një hap në kundërshtim me marrëveshjet paraprake të dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit. Kush jeni ju ta dorëzoni këtë draft statut? Marrëveshja e Brukselit është mjaft e qartë. Draft statuti duhet të bëhet në pajtim me Serbinë dhe nëse ne pajtojmë si që jemi pajtuar kontekstualisht, konceptualisht dhe më parim se duhet jetë një dokument i dorëzuar nga Bashkimi Evropian, deklaroi presidenti serb. Prishtina dhe Beogradi kanë arritur dy marrëveshje për asociacionin e komunave me shumicë serbe në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve nën kujdesin e Bashkimit Evropian, ndërsa tani janë paraqitur disa draft statute për asociacionin e komunave me shumicë serbe, përfshirë një të Bashkimit Evropian në vitin e kaluar, por dhe nga organizata gjermane FES. Pak ditë pasi kryeministri Kosovës Albin Kurti e cilësoi si absurd kërkesën e Gjermanisë dhe Francës për dërgimin e draft statutit të asociacionit në gjykatën kushtetuese për shqyrtim dhe kështu e la Kosovën jashtë agjendës së seancës së Komitetit Ministrave, ku do të votojë pro apo kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, qeveria e Kosovës të njëjtën njoftoi se ka vendosur ta dërgojë këtë draft statut për asociacion në kushtetuese brenda muajit maj. Vetëm pak ditë më parë autoritetet Kosovare argumentuan se Berlini dhe Parisi kanë ngatruar dy proceset pavarura, pra procesin e dialogut dhe procesin e antarësimit në Këshillin e Evropës, dhe se ky kusht i ri nuk përkon as pak me vlerat dhe parimet e Këshillit e Evropës. Kurse tani ministri e punëve të jashtme e Kosovës, Donika Gërvalla, në letrën që ka dërguar më 15 maj në Këshillin e Evropës, ka potencuar se në kushtetuese do të dërgojnë një draft statut të përgatitur nga vetë qeveria dhe jo draft statutin e Bashkimit Evropian, i cili ju prezantua palve vitin e kaluar. Marë për bazë këtë hap konkret, Gërvalla në letër ka potencuar se presim që Komiteti Ministrave të ketë arsye shtesë që taftoj Kosovën të bëhet antarja e 47 e Këshillit e Europës.